Disa zjarre kanë shpërthyer gjatë 24 orëve të fundit në qarkun e Elbasanit. Vatra e fundit dhe më aktive është kjo këtu në Kodër Krast, ku siç jet po digjet një sipërfaqe me pyje. Pylli me pisha në Krast e Elbasanit shpërtheu në flak. Vatra u pa mes ditën e kësaj të hënë në maj të Kodrës. Për pak minuta zjarri u përhap me shpejtësi, ndihmuar nga thatësira dhe era. Në vendin e ngjarjes shkuan punonjës të repartit zjarfikës, emergjenca civile në Bashki dhe ato të shërbimit pyjor. Zjarfikset e patën të pamundur të deportonin deri në vatër për shkak të terrenit të thyer, ndaj për të fikur flakët u punua me mjete rrethanore, kazma, lopata dhe pompa dore. Në ndihmë të repartit zjarfikës në Elbasan, ishin dhe zjarfikse të qyteteve fqinje. Kjo vatër konsiderohet e rrezikshme, jo vetëm për faktin se po dëmton kurorën e gjelbër, por edhe pse aty pranë ndodhen depot e ujit që furnizojnë gjysmën e qytetit e Elbasanit. Kurse në disa gropa dhe tunele, mendohet se ka dhe municionet të hedhura gjatë vitit 1997, të cilat përbëjnë rrezik shpërthimi. Kresta konsiderohet mushkëria e qytetit të Elbasanit, por gjatë viteve të fundit, fatkeqësisht është goditur nga disa zjarre. Më i madhi ishte ai i gushtit të 2017-s, kur pothuaj e gjithë kurora u përfshin nga flakët, duke shkaktuar dëme të pariparueshme.